Po, është fatkeqësisht sistemi jonë ka të meta. Ma nuk mund të themi që jemi gjithçka okay. Dhe në aspektin e administrimit drejtësisë, jo mund vreni kësi dalimesh, pa dasht me i komentu rastet konkrete, po e di që dhe nga praktika ime si jurist, po thuj se si 8 vjetë që kom punu në sistemi drejtësisë, brenda sistemi drejtësisë, po edhe si avokat edhe si gazetar, edhe si qytetar, ti e sheh dhe vren dallimet më dha në trajtimin e rasteve. Dhe kjo nuk është mesazh i mirë, për arsye se njerëzit nuk u zan ta humbin shpresën në drejtësinë e sistemit gjyqësor, sepse është halka fundit, e cila duhet mi rregullu të gjitha proceset. Mundet gjithçka mësë me funksionu, mësë me shku në regull mirë, po është ajo gjykata e cila është, e ka rolin e arbitrit ose rolin e interpretimit ligjit. Dhe si që thëtë dhe jo, mediat të këne janë të në përdit shohëm raste. Edhe pëse është në kundërshtim me gjitha normat, sepse duhet që për rrethanat e njëjta, vepra penale të njëjta, dhe kryers të krahasueshëm, të shqiptohen dënime të prafërta ose të njëjta, gjë që të na shpesh edhe nuk ndodh. Mos funksionimi i sistemit të drejtësisë dhe mos që rrit krimin edhe më shumë, edhe i që njerëz në ata që ta marrin vetë drejtësinë në dorë, ose që quhet në drejtën penale vetë gjyqësi, për arsye se kur njerëzve ju bëhet të padrejtë dhe ai kërkon që të vuhet drejtësi nga gjykata, kur i bëhet një krim dhe gjykata se lun rolin e vet, atëherë ai nuk është ai atëherë këshyr që me marrë drejtësinë vet dhe mi zgjidh problemet vet. Dhe kjo e dëmton shumë rand besimin. Mirë, po do ta keni parasysh një gjë që edhe drejtësia në Kosovë është në stadin në, si të them, dikastereve tjera, politikës, arsimit, dhe gjithë jemi brenda një farë rrethi vicias dhe gjithë pothuaj se jemi brenda një brumi dhe nuk ka që ka del ma mirë, më thonë, sepse këta gjyqtarët janë shkollu në qito rrethona pe qiti arsimi dëpt edhe ashtu se kemi arsimin, ashtu se kemi kulturën, ashtu se kemi politiken, ashtu e kemi dhe drejtsin fatkesisht. Mirë po, kove të fundit, ka pas një, si të them, një përpjekje që të bëhen hapa konkret në reformimin e sistemi drejtsis, mirë për mbetet akoma shumë për të bërë. Pra si që është, apo është fatikisht... Ashtë pak shqetësuse rritja e dhunimeve. Tash të kjo dhunimet, kove të fundit janë kanë lajmë shpesh media. Që Tash diskus janë, kanë qenë? po Kemi janë, qenë shumë rahat për këtë po, problemin, si më themi. Janë dy çështje që kanë ndikuar. Para mund të jetë që vërtet janë shtu. E dyta, ndoshta nuk janë shtu dhunimet, po janë shtu raportimet. Sepse bë vetë faktin që bëhat lajmë edhe që folet edhe që shihet që shteti për reagon atëherë, viktimat e krimit marrin zemër dhe i raportojnë më shumë. Sepse përpara edhe nuk e kanë pas informatën, edhe ka pas shumë paragjykime dhe i kanë pas frikë dhe janë tut paragjykimeve të rrethit dhe nuk i kanë raportuar shumë, mirë për në momentin që për një dukuri flitet hapur, dilet hapur, në momentin që shihet që dikush po merret me gjasë dhe viktimat e krimit kanë marrë më shumë zemër dhe i raportojnë më shumë dhe kanë njohuri më shumë, kjo mund të të me ndiku. Nëse vërtet janë duke u rritë si dukuri, atëherë është shqetësuese dhe qënë në atë që a tha më herët, që është faj i dënimeve ndoshta të ulta, se shteti nuk i ka thjesht nuk i ka trajtu me seriozitet, nuk i ka shqyrtu dënimet e meritushme për personat e shpallur fajtor dhe kjo ka sjell pastaj që kriminaliteti të rritet. Edhe pse dënimet janë veç një faktor, është edhe edukimi, edhe arsimimi, edhe zhvillimi, mentaliteti shoqëror, gjitha ndikojnë.